は知らない、お前だけれど吠えろ天気天気、いつか出会うきっと胸に刺さるような祈りを込めた瞳に、そうさ天気天気、その輝きこそ愛という無限の力だ。Zenki ya doli ta rati senga magia che doni tambuni mini statui. Mendiba ne somas de anjos. No tak sekreti anjos us bulua nga soma. Anjoja i kishte shpëtuar jetën somas shumë shumë kohë më parë. Ajo ishte një nga pjestaret e grupit Kajikoma. Njësoj si soma. Është i lodhur, është i raskapitur. Ai përdori çdo gjë për të shpëtuar Anxhon. Gjyshe, a nuk mendon se... Mos u shqetëso. Nëse ai ishte në gjendje të mbijetonte mundimeve të Kajikomës, Ethet patjetër i përballon. Tani për tani duhet të pushoj derisa të marr veten. Jam shumë e lumtur që u zgjove. Zenki, unë të thashë të mos e përdori e ludhorën kur s'është e nevojshme. Çfarë është kjo? Ku jam? Ludora është një force mbinatyrshme që shërben për të shpërndar errësirën. Është një thik me dy presa për ty. Do të shkatërrojë dhe ty gjithashtu. Të thash që do ta përdor kur ti jete nevojshme. Imet, sa i herë po ta fal. Por ti s'duhet ta përdorësh ludorën përsëri. Do të përdor nëse do të më duhet. Zoti Zenki! Zoti Zenki! Nuk është e sjellshme të shikosh dikën në fytyrë dhe të tulurin kështu. Tani qetësi ju të dy. Sa më po përpiqet të flerë. Zoti Zenki, pas ke parë vërtet një ëndër të tmerrshme në gjumë. Një ëndër e vogël, por s'ishte asgjë. Bi e Karumës, erdhi koha për të zgjuar. Mbretëresha Karuma. Bi e Karumës, ti je ende fëmija e Karumës, apo jo? Po, gjithsesi, unë jam... Ti nuk e një të kaluar. Ti je pushtuar nga një iluzion që ti beson se i përket të kaluarës. Zemra jote është mbushur me gjëra të paqëna, do me thënë, mendimet të gabuara. Duhet a dishk? Por mbretëresha Karuma, unë e di që kjo nuk është një iluzion, nuk ka se si tjetë. Unë e di që kam parë somën më parë, unë e di që jam një ushtar e grupit të Kajikoma. Unë e ndjej këtë, e di që është e vërtet. E kuptoj. Mbretëresha Karuma, çfarë po më bën kështu? Aaaaaaah!
vërtet? Por kur dhimbjet të jenë larguar, atëherë do e kesh harruar këtë iluzion të së kaluarës dhe do të rilindësh si një ushtare edhe më e fuqishme. Por pse? Angjo ishte fillimisht një antare grupit Kajikoma. Nësa asaj kthehen kujtimet të së shkuarës, do t'jetë pavlefshme për Karumën. A e kupton tani që ajo duhet t'jetë pa tjetër me ne, nuk ka justifikim. Bretëresha Karuma duhet të ketë plane serioze. Ajo është duke hequr qafe gjërat që nuk i duan më. Kështu është në Bretëresha Karuma. Gulan! Si guxon të flasësh me këtë gjuhë? Ti po kritikon Karumën? Ti tërgoj shumë naiv. Kur nuk duhet t'ja dërzosh vetën tërsisht në Bretëreshës. Ju lutem, mund të më bëni një nder? A ka mundësi të mos më rrini si për kokës? Më duket vetja sigur kam vdekur. Oh, Samir! Më duket se po ndihesh më mirë për deri sa po flet me ironi. Pa tjetër, por ka ende nevojë për të pushuar. Më vjen keq që jam bërë barë për ju të gjithë. Por do të largohem së shpeti, kështu që ju lutem, mos më vini re. Oh, s'ka problem. Njerëzit e tempullit Eno nuk kanë ndonjë gjë për të bërë gjithsesi. Po ti po planifikon të dalësh jashtë të kërkosh Anxhon? E shikon, unë ende e kam lulen e saj. Unë duhet t'ja kthej Anxhos. Po s'ka asnjë mënyrë. Në këtë gjendje shëndetësore që je, përveç kësaj ti nuk di as ku është ajo. Ajo është këtu. Kam një parandjenjë që ajo është ende në qytet. Ajo është diku aty jashtë. Soma. Chucky. Eja. Zenki, ti duhet të vish me ne po ashtu. Për çfarë të vi? Ë? Kam diçka që dua ta diskutoj me ju të dy. Çfarë? Po unë, s'ke asgjë për të biseduar me mua? Jo, jo, s'kam gjë me ty, ti kujdesu për Somën. E po, dakord atëre. Çfarë është kjo? Kjo është diçka që ka të bëj me Ludorën. Është një libër shumë i vjetër. Ludora? Zoti Zenki, atë ditë që po luftoje me bishën e egër, ti u përpoqe ta përdori, apo jo? Më lini rehat. Që më duhet mua Ludora? Gjyshe, të lutem, mund të më tregosh dhe mua se kush është Ludora? Ludora është drita që shpërndan gjithë errësirën. Kyri Bajashi, sa ditë e bukur është, apo jo? Po, është shumë e vërtet, prit. Ndjen shumë i lodhur, natyra duket shumë e bukur sot, e? Po, vërtet. Dëgjoj, Chucky, Zenki zotëron një fuqi të mbinatyrshme që quhet Ludora. Po thuaj se e kisha haruar fare këtë. Më kujtohet vetëm që po kërkoja në për disa shkrime dhe gjeta këtë. Hej, Zenki! Çfarë kërkon? Nëse ti e ke këtë lloj fuqie, përse nuk e ke përdorur deri tani? A e ke idenë se sa herë kam qenë në situata të rrezikshme? Ti tregohesh e sjellshme vetëm kur ke nevojë për mua. Çfarë kujton se je ti, a? Mbyll atë gojë që nuk të pushoj njëherë. Fillove tani, a? Mjaft, Chucky. Ludora është padyshim një force madhe, por është po ashtu edhe një thik me dy presa për zotin Zenki. Përdorimi i saj pa kujdes mund të shkatërrojë gjithashtu edhe vetë zotin Zenki. Çfarë? Kaq e fuqishme është ajo? Sipas këtij libri të vjetër, zoti Zenki e përdori Ludorën për pak kohë përpara se të mbyllej në statujën e gurt nga mjeshtri Ozuno. Po ishte i madh. Po, dhe çfarë ndodhi pastaj herën e parë? Ti u godite shumë ashpër nga Ludora dhe mjeshtri Ozuno ishte ai që të kuroi dhe u kujdes për ty. Po, ishte fantastike, e di. Ti nuk duhet ta përdorësh më. Zoti Ozuno nuk është këtu të kujdeset për ty. Gjyshe! Ah, është e urgjencë, zoti Soma! Ju zuri gjumi? Si që shikon, koha ishte e bukur dhe ngrohtë sot dhe unë isha i lodhur dhe... Jo, po flinit? Jo, më vjen shumë keq. Chucky! Po, e di, s'mund të ketë shkuar shumë larkë në ato kushte, po shkoj ta gjej atë. Po, di dhe unë me ty!
Mirë, ju shkoni të gjeni somën dhe sileni me njëherë. Ndërsa unë mendoj të shkoj për të ngrënë drekën. Shko me vrap të ngërkoshet e ti. Soma, ku jetoni? Çfarë? Duhet të jetë kthyer kujtesa. Ajo është duke të mashtruar, Anxo. Kjo mund të jetë e drejtë. Jo vetëm kaq, por Anxo është i shërbëtore e përkushtuar e Karumës. Kjo nuk është e drejtë, Karuma. Pse nuk del këtu? Nuk është gjë e mirë të përpiqesh të më provokosh mua. Pse nuk e pranon që je shumë i freksuar? Ti do të luftosh me Anxon. Oh, sa njeri me fat. Ti duhet të vdesësh në duart e gruas që do. Anxo, ai ka një pamje të shëmtuar. Merrja jetën tani. Ndalo! Soma! Anxo. Zio. Anxo. Zoti Soma! Zoti Soma! Soma, tregu utrim! Zoti Soma! Vetëm më shiko mua. Unë duhet të ngrijem të ndimoj. Por jo kështu si je tani. Por nuk e kuptoj se çfarë ndodhi me Anxon. Unë mendova se asaj u kthye kujtesa. Anxo, po kontrollohet nga Karuma. Të mjafton kjo që ke tani? Anxo, pse nuk i tregon atyre fuqitë tua të reja dhe të veçanta? Jo. Ajo përdori farën e liksis. S'ka mundësi. Kjo është vërtet e tmerrshme. Ky Ribayashi, dhe somën dhe çoi atje. Të lutem, më lejo të shkoj. Anxo! Ti nuk mund të bësh asgjë në këtë gjendje që je, përse nuk ja lënë dorë Çakit dhe Zengit? Anxo! Çaki, përse po qëndron aty? Nxito thirrje Zengin. Mjaft, Anxo! Ktheu përsëri! Anxo! Zoti Zengi! Çfarë do gjyshe? Ti më thërret gjithmonë kur gjërat nuk shkojnë mirë ose kur ke nevojë për ndihmë. Zengi, si është puna? Gjyshe! Kjo farë duket paksa ndryshe nga farat e tjera. Çaki! Anxo! Zengi! Çaki, nxito, thuaj fjalët magjike! Bëu gati! Dhe unë tani zgjoj ëngjëllin mbrojtës dhe çliroj fjalët magjike! Forca të minatyrshme, rigjallu Zengi! Bishet mërshme dhe rezikshme është Anxoja. E qfarë pasaj? Kape këta! Forca! U largua përsëria jo. Forca! Pra, nuk e nojnë goditje më të fort për të lëshuar. Ha?
të për të lidur letrat. Të jo kufire të qërë kanë gjos. Shkëlqyshëm! Anxo! Ti mendon se do të fitosh kundër Anxo se cila zotron fuqin e një bishet e egr? Po afrohet! Mjeshtër Soma, duhet të të rriqemi! Largohuni të gjithë! Soma! Më vjen keq, por nuk do t'ua vëveshin, nuk do të shkoj as gjikundi. D'akord, Anxo? Sotë Zenki! Gabove rënd! Mendon vërtet që një shkëndije vogël elektrike do të më vrasi mua, ha? Të gënjen mendja! Tani do të kuptosh vërtet kush është fuqia ime e fshehur! Zoti Zenki, mos e provo, ti nuk duhet ta bësh atë! Qetësi! Ajo duhet më paguaj për ato që ka bërë! Unë e di çfarë jam duke bërë! O, jo, me këtë që tha zoti Zenki, do të thotë se ai do të përdori fuqitë në dorës. Të gjithë vraponi, nxitoni! Kërtima dhe popullima, bëuni një me mua. Unë do të shkatërroj çdo gjë tani. Tetëtima, ejani tek unë. Qënë ke zgjuar? Soma, faleminderit. Mirupafshim. Anxo! Zenki! Zenki! U bëkoj që nuk e kam përdoru ludorën. Kjo ludorë kishte fuqin e një zjarit të fuqishëm, e kupton? Zenki, po të mos kishte qënë për ludorën, ti nuk ishe për t'ja dal kur ka që mirë. Zenki, jam e lumë të urqe e mirë. Soma! Chucky! Jo, tani. Anxo. Naide